Vënimi më i madh dhe më që e moj men, o kon ditëve të fungnit, do nuk ditë saksës, kun pos ka me asene, o konën me mëzur të rosh, ati nuk e di bërsh saksë, e ka pos dhe bajene të ndurë, se njëti polit që i bëjnë ke që të maltretimi, i bëjnë ke këtë qërët. Se bëjnë që maltretimi, shka bëjnë që edhe hinshin, lushin, karambëllë. Ajo ka mujt me kon 4, me 4, 5, me 4 e kafja. Kun a bëjshën madretime, karambullë e konin gjitha ti. Unë në karambullë nuk u mdollëm, që me thoni kun po për i nishën e ka kërsiqin e do ato shtogat. Atë rumin ne këtë dera për jashtë, për gjdo rast me hjek, me mprum. Me asë madretimi që thash për nëzor të rosh, dite e para fundit, më kanë thonë heki pandollë diku më hekën, kanë thonë heki duonet, nuk më prënu më hekë, mi ka hekë me zërë, bilëm aeromi, mi ka shkelë të dy durët, se më këthi nëmë të kondërt, propanisën ka ato, mi ka shkelë dy durët, edhe ati nuk muj me ditë saktë, se ka posë dhe një shkopë fshinsës, o konë bi një metrë e gjysë e shkupi dhe ka posë bajonetën komplet, po me kulufe bajonetën, jo e hekt. E ka posë onë në shmajtë bajonetën, onë në gjatë, e ka posë shtogën. Qatë moment e dive që kumë një dhintën edhe e kumë hupë vedien. Sa orë nuk e di sa kumë nejtën, edhe kështëna pas fillu me një epokon në mbrëmje. Ato kanë fillu me full me plakin, unë e pe frige, unë pushtoj friga, unë ka plu njërst. Dë pëllit Serbjani. Kanë full diçka me këtë plakin edhe kanë more kanë qitë jashtë. Edhe me nja jem vë shumë reke zemra far frige kurse arrej. Pas ato e more në qitën e mëtë ndikon, thasht tash vinë morin. Vas një minuti e erdhen e tërën. Më kapen, kap t'i full në gjumën e ty në sërbe. Kapër krahi këto. Fëlshin sërbisht, fëlshin. Thasht dej që tu e pas në post, thasht. Kanë mu mëtë. Edhe ato më kanë qitë në koridor, për jasë e dhume, këna post shpijen si në ly. Në koridor ka post thos të grunit. Pleterin të varë. Edhe ato më kanë kapë të dytë, ja kanë fillu më mësilë kapake, me fullë në gjonë e tyne, me thejtë në dyre, me peshkire. Së dhe të isha mi këqyrë fërtë se, pe frike më pushtaj frika. Dhe shutran uva, më kanë preplosë për thosë dhe të grunit. Dhe me tha ato për ato, njëni, më kanë më shtypë ke krytë, për thosëve të grumi, tjetëri mro pa meje, edhe kanë fillu më në zhveshë. Dhe atë operato, mi kanë në zhveshë për në të rullatë. Vullë të përsh mi kanë në zhveshë, tjetëri më gërmës ke krytë për thosëve të grumi, edhe e kumë një farë dhimbje të fyrtë. Për pej frike e pej edhin, që më pushtej qaq friga. Kër e kom një dhimbje në furë, thash, ja fillon, thash, më masakru. Unë kishë e mronë fejkë, edhe ja, thash, pa fillojnë më masakru. Ato për ato për ndjenjë, ja, për dhimbje të furë, ta për frike, për sene. Së me thonë, kanë hupë edhe ndjenjat. I fra klopës në të legë, si, pe frike ka fillu dhe gjumi më marrë. Ato për ato mejta me që ato farë dhimbje të furta. Nuk moj men ma shumë, veç e di që masanej, orë një zanë, më ka thirë që se kanë ikë, kanë ejtë. Kanë qenë edhe dy zyret e në zonë, me kanë qenë të i mund pyjtë e dy tjerë.
edhe kur se unë ju kanë qenë të pritë ato, dy prej polezve në atë koridarë. Oj, i ziu. Aj s'ka fullë kur gjënë veqë, ka kopë. Mas për jokë, shtu dhe dhe... Për shtinë dhe ceje. I kanë... Më dhe këpull të rypin me thikë. Edhe qaj gjati... Më ka kopë për kreje, më ka... Më ka dërbov kryjë qëtu. Dhe që mësë me... Mëjtë me lirikë ka. Ashtë e kemi ka vojtë dhurtë, që më është mujtë me liritë. Edhe, qëra i ziu, me i ekipon të altë dhe më dënej. E piskohë më së pëjë atë, kur ka dollë, po dikon, 25 minuta pas ka bush. Ca i zavallu shtë. Kur ata ka ndosht më ndru, një unë i me tjetërën se kjo ma gjupi e punit vetë. Që ka ndosht të ndru, i kam shu dhe nëse i shqiptori edhe a i më rëna në kanë cirkë i ato. Ka mojtën, një... Edhe për një i gjysure, hatuaj, të më fullë, të morë vetë njërë, nuk bëm i kalëzu kërkoj, na. Ajo që ka e konë vrejt unë në punën klinike është që përdalim nga gratë të cilat qysh në seancat fillestare jenë në gjendje me rëfy në gjarjen traumatike me detaje. Kur flasim për burat që kanë përjetu dhunë seksuale, i vy një kohë shumë e gjatë për me arrit me shprej ose me verbalizu për vojnë e tyre traumatike. Dhe i vy në disa seanca për me tregu, jenë në gjendje me tregu qdo rëfim tjetër, por kur vjen deri te pika e nxehtë e traumës me te kalu, ose vetëm me fjalët e vetme me përmbledh edhe me thon edhe ndodhi ajo më e keqja. Ose kemi pas raste kur burri thot edhe ka bë mundi si gru, edhe me kaq mjafton, nuk dojmë fol më shumë rreth asaj. Në aspektin klinik, për neve kjo është shumë e mjaftueshme, shumë e kuptueshme, sepse me zhvendos dhimbje në fuqizim, është kur ti paraqitesh në psikoterapi, kur ti fillon të fol për një traumë shumë të thellë, për një dhimbje shumë të thellë shpirtërore, dhe një është i kuptuar, një është i mbështetur dhe nuk një është i gjykuar. Dhe flet atë sa ti don dhe atë sa ti mundesh.